Policia e Shkodrës ka zhvilluar në orët e para të mëngjesit të së shtunës një aksion anti-drog, duke ndjekur një grup personash që dyshohet për aktivitet kriminal në fushën e kanabisit. Ata mësohet se po dhëtonin me një automjet drejt Dukagjinit, në rrugën Shkodër-Postrip, e më pas kanë devijuar në segmentin e vjetër të Drishtit për të kaluar në shllak të bashkisë Vau të Dejës. Këtë rrugë ata e kanë menduar më të favorshme për të ikur postoblokut, që policia ka në afërsi të Prekalit, por agjentët e policisë në rrugë operative kanë rënë në gjurmë të tyre. Ata kanë zbuluar se shtetasit në fjalë synonin kalimin përmes urës hotelit në këmb dhe në krahun tjetër do t'i priste një makinë që të merrte ngarkesën që ata kishin përgatitur për të ngjitur në mal, kryesisht dyshohen plera kimik dhe kubik. Sapo kanë kuptuar se po ndiqen nga policia, ata kanë tentuar të largohen, por uniformat blu janë vënë në ndjekje dhe kanë mundur të shoqërohen në komisariat, ku pasi kanë dhënë dëshmi, janë lënë të lirë. Në vend ngjarje kanë mbërritur drejtuesit më të lartë të policisë së Shkodrës, të cilët bëjnë me dije se nuk do të ndalin aksionet në këtë zonë dhe kudo ku ka sinjalizime apo dyshime për kultivim të lëndës narkotike, një ndër të cilat është dhe zona e Dukagjinit.